Edhe pse në vëmendje të debateve në kuvend ka qenë borxhi që shteti shqiptar ka ndaj të tretve si kompani private, banka apo institucione ndërkombëtare, shifra reale e tij ende nuk është e zyrtarizuar. Atë po bëjmë, do e verifikojmë, do e certifikojmë, do ju ajapim. Por ta dini, është shumë më e madhe nga maja e Asbergut që kemi certifikuar deri tani, është pranë 1 miliardi dhe do të përgjigjeni për të. Dy janë llojet e borxhit të cilat janë të llogaritura. Kredit në institucione financiare ndërkombëtare si FMN, Banka Botërore dhe Banka Tregtare që operojnë në Shqipëri dhe pjesa që Ministria e Financave merr huaj nga qytetarët në formën e bonove të thesarit. Pjesa që ende dhe sot nuk dihet, është shumë e qarë ka e shteti duhet të paguajë ndaj të tretve. Kështu një sasi e mirë kësaj shume është detyrimi prapambetur për rimbursimin e TVSH-s apo tatim fitimit për biznesin, ndërsa ajo që ka sasinë më të madhe dhe që parashikohet të paguhet në buxhetin e ri, është detyrimi ndaj kompanive private për shërbime të kryera në rrugë dhe sektor të tjerë. Përveç këtyre, qeverisë së re duhet të nxjerrë disa shifra të tjera. Rasti më tipik është ai i personave që kanë fituar të drejtën për dëmshpërblim nga gjykata dhe ende nuk kanë marrë parat. Shembuj të tillë gjenden të shumë për të pushuarit nga puna në mënyrë të padrejtë, apo edhe për ish-pronarët që pretendojnë të marrin parat me vendime nga gjykata e Strasburgut. Ndërsa një shifër borxhi tjetër ekziston dhe mes vetë institucioneve, siç është zinxhiri faturave të papaguara në sektorin e energjisë dhe ujësielësit.